Kësopamje kishin salat e Prishtinës vetëm 7 muaj më parë. Në kuadrë të festivalit Mirdita Dobërdan, kryeqyteti i Kosovës ishte një koqir i artistëve, aktivistëve për të drejtat e njeriut dhe opinionistëve nga Kosova dhe Serbia. Pa pik problemi për 3 ditëresh të gjithë këta kishin marrë pjesë në aktivitete të ndryshme, pa hasur në pengesa apo fyerje nga kosovarët. Por tjetër qasje karshi kësaj ngjarje e kanë në Beograd, pavarësisht për pjekjeve 10-vjeçare të politikanëve për normalizim marrëdhënjesh ndërmjet dy vendeve. Me protesta nga ana e rinisë së Partisë Demokratike atje, u përcjell hapja edicionit të 9 të këtij festivali në kryeqytetin e Serbisë. Aktivistët varen fotografi me titull Kultura e Kosovës duke paraqitur imazhe sipas tyre të dëmve që shqiptarët u kanë bërë serbëve. Madje në ditën e parë të festivalit pati edhe alarm të rrem për bombë. Mirë po kjo nuk është e tëra që fqinjët verior bëjnë për ta kundërshtuar këtë bashkim kulturor mes dy vendeve. Mes protestave, fyerjeve e thirrjeve për vrasje të shqiptarëve kishin kaluar edhe edicionet e kaluara të këtij festivali. Ata po protestojnë gjithçka çka po vjen në kuadër të këtij festivali. Kur kemi fillu festivalin para 9 vite, kuptohet kemi pas reagime edhe atëherë, po ideja jonë ka qenë që mas ne apo 2 apo 3 viteve këto protesta do të shuhon apo nuk do të ndodhin më, po fatkeqësisht 4-5 vitet e fundit këto protesta janë bërë më të ashpra. Njëri nga organizatorët e festivalit tregon se nuk ka asnjë problem vetëm nga qytetarët serb. Viteve të kaluara në kufi kemi pas disa pengesa prej policisë ku ata i kanë hapur bagazhet, kanë kërku materiale apo flamura apo emblema të Republikës së Kosovës. Postiera është në edicionin e 9 të festivalit Mirdita Dobërdan do të shfaqet filmi Zgjoj si dhe do mbahet koncerti këngëtarit Shpadeda.